Shkëndërbeu vjen ende të jetë aktiv në merkato duke mbyllur të tjera akorde për sa i përket lëvizjeve në këtë hapësirë transferimesh. Këtë herë Bardhe Kuq po punojnë me kujdes në dalje për të zbrazur ekipin, i cili ka mbi ngarkesë elementesh në këto momente. Në të tjera kushte, i pari shëndëron ambientin në Shkevi Ysollari. Korçari i linjës së djathtë i ka pasur hapësirat e limituara nga ana e trajnerit Ivan Gvozdenovic, gjë që u pa edhe në këtë fazë të përgatitores. Ysolli tashmë do të vijë karrierën në Tomorin e Beratit, atje ku do të jetë i huazuar për një sezon nga Bardhe Kuq. Për lojtarin kanë qenë të interesuar edhe pogradecarët, por duke se ka qenë vetë lojtari ai që ka zgjedhur Tomorin. Ysolli pritet që të ketë hapësira më të shumta dhe të fitojë eksperiencë që do ta ndihmojë për të rritur më shumë si lojtar. Normalisht është një huazim i thjeshtë ky i Bardhe Kuqve, pasi drejtuesit korçar besojnë te cilësia e Ysolli dhe ata nuk duan ta rrezikojnë që ta humbin atë përfundimisht. Kujtojmë se ka qenë trajneri Migen Memeli, ai që i dha mundësin Ysollit të debutojë me fanellën Bardhe Kuqe në sezonin e kaluar, atje ku lojtari ka bërë paraqitje të mira. Veç Ysollit në listën e transferimeve janë edhe lojtarë të tjerë kryesisht të rinj, emrat e të cilëve nuk janë bërë me dije. Pikërisht për këto lojtarët që kanë më shumë hapësirë në Koç, do të shihen mundësia të vijojnë sezonin në Pogradec, Malisha apo Burrel, ekipet të cilat prej kohësh janë në bisedime me Skënderbeun. Edhe pse do dy javë të nisë kampionati dhe Bardhe Kuq ka mbyllur përgatitjet, duket se merkatoja do të vijojë të jetë ende e hapur edhe në hyrje. Burimet e sigurta në klub bëjnë me dije se Skënderbeu është në kërkim të një sulmuesi dhe një mbrojtësi qendror. Për momentin nuk dihet se cilët do të jenë emrat e lojtarëve që korçarët po ndjekin apo janë në bisedime, por mësohet se një prej tyre minimalisht ose maksimalisht të dy do të bashkohen me ekipe deri në mbylljen e hapësirës së transferimeve. Jam pikërisht këto dy pozicione ku trajneri Gvozdenovic ka kërkuar dublim të çdo lojtari, çka ka rifituar korçarët në merkaton e verës.